E jem në fshatin Batllav, paradisamuje kemi arë me i vizitu këto dy familje mra, pa gjendjen e kemi gjithë shumë të rëndë. Kemi marë përsi për t'ja ndërtu shtëpi. Po e shefemi shtëpit e vjetra. Për parim t'lutëm këtheje kamerën, t'i shofim shtëpit. Kjo është ajë ndryshimi që po e bëni ju, ba mi është të mërëmë, Zotit, kur mos jo bëmë. Na jemë shumë të gëzumë zemra manë për në bënë. Në realitet, ku ishin, tani po i qojnë të shtëpia e Zotit, Zotit, për dhe qëtë. We'll be right back.